Mu desh të mbaja me dorë kokën time gjysëm të shkëputur nga qafa për të mbijetuar. Nuk e keni iden e të meri që mu desh të supportoja? Emri im është Alison dhe sot do të ndaj me ju në gjarjen e cila më ndryshoj plotësisht jetën. 2 vite më parë unë nisa për në Afrikën e Jugut. Një eksperiencë e re për mua në një vënd të ri. Në një kontinent ndryshe nga ku qesh mësuar. Isha 27 vjeqe ato kohë. Një natë po kthehesha për në apartamentin tim. Isha në një fest me disa miqë. Afërsisht ora 1. Nuk mund të më shkonte kur në mendje se diçka e tillë do të më ndodhte pikërisht mua. Duke ecur pa pritur nga asgjëja, sulmohem nga 2 persona. Brutaliteti u shtruar prej tyre që i frikshëm. Ata më përdhunojnë, më rrahin dhe u përpoqën të më merrnin dhe jetën. Më qëllojnë me thikë mbi 30 herë në stomak dhe 10 herë në qafë. Edhe pse në mendje e dija se ishin qastet e fundit të jetës time, instikti për të mbijetuar qet tepër i lartë. Pasi më masakruan brutalisht, largohen duke menduar se nuk e kisha të gjatë. E dija se isha qëlluar në qafë, vendos njërën dorë rreth saj dhe tjetërën në kokë, duke u përpjekur të ushtroj presion mbi plagët, duke u përpjekur mos të shkëputej koka nga trupi. E mbuluar në gjak, nuk hoqa dorë, u zvarrita deri në rrugën kryesore ku mund të shpresoja të kalonte dikush. As nuk e kuptoja se thikët e ngrëna në stomak gati më kishin nxjerr zorët jashtë, por unë nuk hoqa dorë. Dikush më pa, më shpëtoi duke thirrur ambulancën. Askush, përfshirë dhe mjekët, nuk menduan se mund të shpëtoja, por ja arrita. Historia ime, forca që tregova, frymëzoi me mira njerëz. Një film u bë për mua, nuk u dorëzova kur, nuk mund të vtisja në atë mënyrë, në atë mosh. 2 persona që ma bën këtë u arrestuan. U dënua me 25 vite burg se cili. Nuk do arrin të lëndojnë dikë tjetër, të paktën për një kohë, derisa të kthehen përsëri në rrugë